kam duruar shkoll këtë vit. Dhe më duket, si kur gjithçka po më ndodh për herë të parë. Në fillim e pata shumë të vështirë. Por kur shkova dy ditët e para, u gjenda si në shtëpi. Kur gjyshi më pyese për shokët e klasës, unë nuk përgjigjesha fare. Por tani, u bëra familjare. Si që thot mami im, kur ndihet mirë me diçka. Po flisja me gjyshi në Skype. Do ta dishti gjysh sa veta jemi në klasë? 23. 11 vajza dhe 12 djem. Gjyshi më qanë të halin, se unë nuk isha mësuar mjaftueshëm italisht për të zënë mish në klasën time italiane. E lashtë të mendonte, se unë fëmija emigrant kisha shumë vështirësi. Këtu janë kaq të ndryshëm fëmijët. Është një klasë e çuditshme. Shoku im i bankës quhet Luka. Ka lindur në Itali. Por nuk e di pse është edhe nga fieri. Dhe na shet mend se flet italisht. Po unë ja shiheti, do të nisë të mësoj italisht me mamin dhe ta shoh pastaj Luka si të mëndësi. Kurse pas nesh është Amarildo. A i është nga Kruja. I ka flokët plot rela dhe është pak sa i zmerë. Kur bën konkursin me klasën tjetër, Amarildo thuri një shport kaq të bukur sa unë u mahnita. Ma kanë mësuar prindrit, tha Amarildo. A i është shumë i dashur dhe këndon shumë bukur. Tani, ju do të ngatroheni pak, por unë po flasë për klasën time. Këtu, në Novara. Pas ne, kurse në bankat e fundit, ulet Blerta, Idliri dhe Vesa. Mësuesja thot, na kërkoj të matni murin e shkollës me pëllëmb. Mua më dollën 134, ajsa Blerta dhe Idliri, kurse Vesa si dollën 2 pëllëmb më pak. Ua, mëri gjysh, a i diti sa pëllëmb i dollën ka altrës? 138 pëllëmb. Po, normale, e sa një micke vogël ajo, duhet ta hajë më shumë që të rritet, sigurisht. Nejse, që është më e cuditshmja, në klasë kam edhe një djalë, kinez, e quaj Nuan. Uani ka lindur në Kinë, por është rritur këtu. Edhe Uani flet kinezshe, por nuk është i të mëndë si Luka. E shi qyrë që nuk është të mëndë, se kur shërin pastaj mëson kineshen që t'ja kthej fjallën. Ku gjatë tërë kohës, që unë flisja, gjyshi nuk ishte thënë asë një fjallë, por e asun nuk i kisha kuptuar që a i ponga ta rohej. Gjyshi, jam këtu në Itali, por kam gjithë Shqiprin me vete. E putha gjyshi nga ekrani i laptopit dhe lash mamin të bizetonte me të. Kur se që më kujtua dhe o ktheva, ua se mos arroj. Gjyshi, ne nuk kemi mësuese, por mësues. A i është shumë i mirë. Nese do të tregoj për të. Ha, është nga të riku. Faleminderit. Mirë, Juna.